gjithve. Për të komentuar zhvillimet më të fundit politike në vend, sot kam dy të ftuar. Në pjesën e parë të emisionit do jem në intervistë me ministren e shtetit zonjën Elisa Spiropali, ndërsa në pjesën e dytë me sekretarin për çështjet zgjedhore të Partisë Demokratike zotin Ivi Kaso. Zonja Spiropali, mi mbrëma. Faleminderit për ftesën. Mirë se u gjej. Sot kam përshtypjen dhe u zyrtarizua qëndrimi i komisionit të Venecias lidhur me përgjigjen që i dhanë parlamentit shqiptar me nëse presidenti Republikës Ilir Meta kishte shkelur apo jo kushtetutën në rastin e dekretimit të datës së zgjedhjeve. Jeni i njohur me këtë material? Patjetër, e kam lexuar. Si nga fillimi në fund, nuk ka asnjë të re. Aty është praktikisht konkluzionet që janë diskutuar disa herë në media dhe janë bërë publike në raportin paraprak. Në fakt nga raporti paraprak ajo fraza vrasëse që presidenti kishte të kaluar kompetencat në versionin përfundimtar është hequr apo jo? Nuk ka aty as tentativë për vrasje, as në variantin e parë, tash metaforik, as në variantin e dytë, as një variant, dhe nuk mund të ketë, sepse Komisioni i Venecias është një trup shumë profesioniste dhe e distancuar, nuk ka lidhje me emocionet dhe shigjetat tona politike, ama që ka dalë me disa konkluzione e zeza në të bardhë, janë shumë konkrete në raport me të gjithë veprimtarin e presidentit të Republikës për të që quat në thonjë sa që dekretimin e zgjedhjeve. Ma dje dhe vetë termi që dekretim i zgjedhjeve shihet me habi, duke vënë dyshim mbi seriozitetin e të gjithë këti procesi. Komisioni Venecias në raport ma dje shkondri aty sa thot duke qënë një rast tepër i rrallë për mos të që nuk gjendet, është edhe vështirë për të nxjerrë kazuse apo modele për vende të tjera. Praktikisht thotë që presidenti i Republikës ka shpikur një institucion të ri, jo vetëm ka tejkaluar kompetencat e tij, por më keq akoma ka shkuar larg duke mos patur asnjë interpretim i lirë që i bëni sepse në asnjëherësh nuk thuhet që ka tejkaluar kompetencat. Jo, më lejoni ta them, duke mos patur edhe thuhet aty e zeza në të bardh asnjë kompetencë të tillë, presidenti i Republikës ka vendosur të dekretojë zgjedhjet dhe ata merren edhe në detaje me konceptin e çdekretimit, kur ndodh, kur ka të drejtë sipas tyre jo presidenti, por një ligj i veçantë i posaçëm apo një komision apo parlamenti në rast të lufte emergjencash të tjera me një ligj të posaçëm të shtyë zgjedhjet dhe në asnjë rast kjo e drejtë nuk i njihet presidentit të Republikës. Raporti i Komisionit Venecias shkon më tej për të bërë analizën e kontekstit ku ka vepruar presidenti i Republikës, flet për zgjedhjet e 30 qershorit dhe thotë që edhe nëse parti politike të cilat kanë një peshë të caktuar elektorale, qoftë edhe të madhe, vendosin të mos marrin pjesë në zgjedhje, kjo nuk është arsye asnjëherë për mos i zhvilluar zgjedhjet, sepse atëherët kjo lev, kjo mënyrë, kjo vegël do të jepej në dorë çdo opozite për të penguar zgjedhjet. Pra, praktikisht raporti i Komisionit të Venecias thot atë që ne kemi thënë që në kryet herës zgjedhjet e 30 qershorit duhet pa tjetër të mbaheshin për të ruajtur seriozitetin e shtetit dhe në fakt temelet e shtetit dhe për të mos t'i dhënë mundësi asnjë opozite në të ardhmen për të hedhur nërë sistemit duke djegur mandatet dhe duke mos marrë pjesë në zgjedhje. Kjo është edhe pjesa më e rëndësishme e raportit. Flet pastaj patjetër që qytetarëve shqiptarë ishte mohuar e drejta, cënuar e drejta e zgjedhjes, periodiciteti i zgjedhjeve, të gjitha ato në fakt ne i kemi argumentuar edhe në kuvendin e Shqipërisë, në rezolutë apo si firmëtar për ngritjen e komisionit hetimor. Patjetër që Komisioni i Venecias thot në fund që i gjithë procesi apo hetimi ndaj presidentit të Republikës është sa ligjor, aq edhe politik, patjetër, dhe ata nuk janë një trup politike dhe i takon kuvendit të Shqipërisë. Spari komisionit hetimor të posaçëm të ngritur për presidentin e Republikës dhe më vonë kuvendit me votë dhe më pas gjykatës kushtetuese të vendosë. Në fakt, unë kam lexuar këto rekomandimet e Komisionit Venecias dhe të dyja palët, si ju ashtu dhe opozita,
kanë argumenta boll do unë për të thënë që ky raport është në favorin ton. Por ajo që më bën që më ka bërë përshtypje është që në asnjë rresht nuk thuhet do unë që presidenti ka shkelur kushtetutën ose ka tejkaluar kompetencat. Pra i shpërgjigjur negativisht pyetjes që kryetari i kuvendit i kishte bërë që nëse presidenti e ka shkelur apo jo kushtetutën. Nuk është kështu. Dhe më lejoni të them që në rast se do ishte edhe largësisht kështu, presidenti i Republikës, zëdhënës i tij apo figura të tjera të shquara të Lëvizjes Socialiste për Integrim apo Partisë Demokratike nuk do ta kishin sulmuar me kaq egërsi Komisionin e Venecias dhe raportin. Ju kujtoj që ç'u nuk është thënë, është një trakt i porositur, kush ja dha të drejtën Komisionit Venecias të jap mend për Shqipërinë. Ne kemi kushtetutën tonë, njohim sovranitetin tonë, të tjera çuditëra që janë thënë, që nga zëdhënësi i presidentit e deri te eksponent më periferik, le të themi, të ish-partisë së presidentit. Pra, t'jeni qartë që me raportin e Komisionit Venecias kanë një problem shumë të madh. Dhe deklarata që unë lexova sot ishte në fakt një iluzion. Ishte një delir në fakt. Sepse nuk i referohej në asnjë pjesë asaj që komisioni ka shkruar me shumë profesionalizëm, duke munduar të ruaj ekuilibra, sepse ju kujtoj që Komisioni i Venecias nuk shkruan raporte vetëm për Shqipërinë. Ato që shkruan Komisioni i Venecias shërbejnë si kazus, shërbejnë si rast për t'u referuar dhe në vende të tjera. Dhe ata në fakt vënë ndyshim seriozitetin e të gjithë operacionit presidencial në raport me zgjedhjet e 30 qershorit, sepse nuk duan të krijojnë asnjë lloj precedenti për asnjë vend tjetër. Dhe janë shumë të qartë në konkluzionet e tyre. Pra flasin për tejkalim e kompetencas, flasin për mungesë tërësisht kompetencas, marrje kompetencash nga kuvendi e të tjera veprime të rënda dhe sigurisht në fund thon ato që patjetër një komision i tillë do thotë, i takon kuvendit të Shqipërisë të vendos me vot, mbi sa të rënda janë këto shkelje. Pra, t'jemi shumë të qartë për këtë pjesë, nuk ka argument në të dy krahët. Ka një argument cili është shkruar nga Komisioni i Venecias dhe një palë e cila nuk po di si të sillet me këtë raport. Herë sulmon egërsisht, herë tallet, herë shmang, herë thotë që na kanë mbështetur. Pra janë edhe vetë të paqartë mbi qëndrimin e tyre. Ne e njohim kontekstin. Sepse kemi qenë këtu e dim shumë mirë që në momentin që akti i presidentit për dekretimin e zgjedhjeve dhe po e vë në thonjza ka dalë, Shqipëria ka qenë në një moment shumë të vështirë. Sulmoheshin qendrat e votimit, bëheshin shantazhe publike për mos zhvillimin e zgjedhjeve, kërcënoheshin zgjedhjet e radhë. Dhe presidenti nuk bëri asgjë më pak dhe asgjë më shumë se i hodhi benzin tension të zjarrit. Jo vetëm nuk shmangu tension, por që unë i hodha ujë krijoi foli don dhe për djegje të parlamentit. E mban mend besoj që në momentin që presidenti doli me këtë akt të paprecedent, filluan të digjeshin shkollat në Shkodër edhe qendrat e votimit, duke thënë që ne po mbrojmë këtë. Ne po mbrojmë kushtetutën, ne po mbrojmë dekretin, ç'dekretimin e presidentit. Kjo ishte arsyeja e tyre. Pra t'jeni të sigurt që presidenti i Republikës e ka patur shumë të mirë menduar aksionin që ka bërë për t'i ardhur në ndihmë opozitës së rrugës jashtë parlamentare dhe për të krijuar kaos në funksionimin e institucioneve. Për këtë ne nuk kemi asnjë dyshim. Gjithsesi, i takon komisionit hetimor parlamentar të gjykoj, të peshoj mbi raportin e komisionit dhe pastaj t'ia sjellë kuvendit. Ju drejtuat komisionit Venecias që duhet ta shkarkojmë apo jo presidentin e Republikës. Përgjigja erdhi. Çfarë do veproni tani? Si do veproni? Do ta shkarkoni apo jo? Raporti, kërkesa u drejtua nga kryetari i kuvendit. Në fakt, në rast se presidenti i Republikës Ilir Meta në këtë rast do ishte i bindur mbi kushtetueshmërinë e veprimeve të tij, atëherë do t'i bënte ai një kërkesë Komisionit Venecias për të kthyer një përgjigje, po jo. Atë kërkesë drejtoi kryetari i kuvendit dhe kuvendi në mënyrë që komisioni i posaçëm që u ngrit me votat të deputetëve, të mund kishte një raport nga një institucion kaq i besueshëm dhe i paanshëm. Tani, shradha e komisionit hetimor të peshoj, të gjykoj, të vlerësoj të gjithë argumentat,
vlerësoi edhe raportin e Komisionit Venecias dhe ta sjell në kuvend Shqipërisë raportin. Ne do votojmë patjetër vendimet e Komisionit Hetimor. Mos gabojmë tek rekomandimet e Komisionit Venecias, do lihet të kuptohet qartë që presidenti nuk duhet shkarkohet në funksion të një sistemi check and balance. Që... Edhe një herë, kjo nuk thuhet në asnjë resht, ata i referohen disa rasteve dhe konkluzioni i tyre është ky, i takon komisionit kuvendit dhe gjykatës kushtetuese të vendosë. Nuk konsistente. Mund vendosin ata. Ju prisni doon le të themi një ekspertizë teknike të komisionit të Venecias, ajo erdhi. Tani çfarë do bëni? Do ta gjykojmë, do ta vlerësojmë, do ta peshojmë. Jo ne, po komisioni hetimor parlamentar, i cili do dalë me disa konkluzione, jeni të sigurt që në atë komision ka jurist shumë të mirë nga të gjitha palët të kuvendit Shqipërisë, ndoshta më të mirë, do ta sjellin raportin në kuvend dhe ne do votojmë mbi atë raport. Ashtu siç e na detyron dhe kushtetuta dhe është procedura për shkarkimin e presidentit. Një vendim politik, sepse është parlamenti ai që do vendosi. Ekspertiza teknike ju erdhi. Po, kjo është një republikë parlamentare, zoti Babaramo, dhe presidenti i republikës sigurisht që emërohet dhe shkarkohet nga kuvendi. Sigurisht që presidenti... Dhe për më tepër, kur presidenti i republikës askas një gajle për unitetin kombëtar, për përfaqësimin e të gjithë qytetarëve, ka dalë hapur në luftë me një pjesë të politikës, në këtë rast me majorancën, mbështet hapur aksionin opozitar, përdor terma të rënd, fyes dhe ofendues, të cilët në fakt nuk fyen majorancën, por fyen institucionin e presidentit të republikës. Atëherë ndoshta edhe veti Ilir Meta do të lëviz nga i pozicion. Pra ju mendoni që ai do largohet? Duhet të largohet nga posti i kryetarit të shtetit? Unë kam pirmosur personalisht në rrasë më pyet mua, po kjo nuk është qështje personale. Pra, ne i besojmë një komisioni jetimor që është ngritur dhe pastaj do votojmë kuvënd. Nga mbledhja e sot me grupin parlamentar që patët dhe me kryeministrin dhe kryetarin e Partisë Socialiste, zotin Rama, qëfar kuptua, cili është qëndrimi ti? Ilir Meta duhet qëndrojnë në zyra, po jo? Ne kemi bërë publik qëndrimi, ne nuk diskutojmë në mbledhje tona për Ilir Metën, nuk është ai fokus i aksionit ton. Dhe në fakt nuk ishte ai fokusi i aksionit ton në 30 qershor. Ne donim të zhvillonim zgjedhje ashtu siç na detyron kushtetuta, ashtu siç kërkon qytetarët dhe ashtu siç kërkon logjika demokratike. U kthyen në votime se vetëm një subjekt elektoral. Ne shpëtuam demokracinë, zoti Babaramo, duke i zhvilluar ato zgjedhje. Në të kundërtën ne do kishim anarki në vend, do kishim kaos dhe do ishim një shtet qesharak që nuk shfillon dot zgjedhje votime që quheni ju çdo doni. Pra zgjedhjet e 30 qershorit janë të pacënuara dhe të pacënueshme në këtë pikë. Ato mbrojtën rendin kushtetues në vend dhe shpëtuan fytyrën e Shqipërisë. Në raport pastaj me standardet për zgjedhjet, ne kemi qenë të gatshëm në kryet herës, në mes të herës, tani në fund fare që të ulemi dhe të diskutojmë mbi rekomandimet e OSB Odirit, mbi reformën zgjedhore, si ta duan. Pati një raport tepër kritik për këto votime. Dhe i laqart kuptohet që i takon gjykatës kushtetuese të vendosi vlefshmërinë e këtyre zgjedhjeve apo jo, përtej një pse kujt i takon OSB Odirit? Po patjetër që OSB Odiri atë do thoshte. Ajo që OSB Odiri në raport thotë është legjitimimi i plotë i zgjedhjeve të 30 qershorit, njohja e tyre e pa diskutueshme dhe i kanë monitoruar. Patjetër, a si në çdo raport tjetër OSB Odiri vë re problematika, a ishin problematika të theksuara duke qenë se opozita nuk mori pjesë, pra Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim bojkotuan sistemin? Patjetër, që kjo është një problematikë e cila duhet adresuar. Po të jeni të bindur që me zhvillimin e zgjedhjeve të 30 qershorit, asnjë opozitë nuk do guxojë të jetë aq e papërgjeshme në të ardhmen sa të tentojë të marrë peng sistemin. Nuk do mundet ta bëj dot dhe këtë gjë, këtë arritje në fakt demokratike kanë bërë zgjedhjet e 30 qershorit. Për sa i përket standardeve, tham rekomandimeve të OSB Odirit që sot kemi ngritur
Komisionin Parlamentar, ato kemi dy bashkryetar, kemi lënë aty në Tryez një vend për opozitën jashtë parlamentare. Cilën do flasim pasdon për reformën drejtësi, po dhe i thoni që çështja të diskutojmë. Çështja e zgjedhjeve 30 qershorit është një çështje e mbyllur, mandati i tyre e mbyllur është krejtësisht e vulosur, sepse rezultatet e zgjedhjeve janë ato dhe ne kemi një pushtet të ri lokal të dalë nga ato zgjedhje dhe pa tjetër që do bëjmë më të mirin për të përfaqësuar qytetarët në këto kushte. Sa i përket pastaj elementeve të tjerë për zgjedhjet e 2021-shit, tulemi që tani dhe të flasim, pa tjetër. Ju thoni domun që këto ishin zgjedhje të mira, të pranuara dhe qytetarët zgjodhën njerëz të tyre më të mirë, mirë, po ndërkohë deri tani kanë dalë tre kryetar bashkiën. Jo, këtë thatë ju. Unë thash një tjetër gjë, po kjo nuk ka rëndësi. Ju keni mendimin tuaj, unë kam mendimin tim. Jo, mendimin tim unë e kam ndryshe. Jo, por më vut fjalë të tjera në kohë. Mund ta përsërisni, si vlerësoni ju zgjedhjet e 30 qershorit? Çfarë provuan ata? Zgjedhje absolutisht thash të domosdoshme, cilat mbrojtën me çdo mënyrë demokratike, edhe me mbështetjen e partnerëve tanë të patundur, rendin kushtetus në vënd dhe sistemin demokratik. Ndryshe, do ishim këthyër tash në një vënd anarkist, në kaos, në qesharak, në sytë botës. Këtë thashu. Se do që e reparë që shtyeshin zgjedhja, në shtyrë dhe e rëtira, po kështyen kur i pranon... Ledzoni raportin e Komisionit Venecës të shtot për shtyrjen. Çdo herë që zgjedhjet janë shtyrë, në një periudhë krejt të shkurtër, janë bërë, o me një marveshje politike, cila në këtë rast... Përse nuk ja ofruat opozitës të marveshje? As ekziston të farë, as ishin ullur palët, ma dje dhe partia demokratike, kur presidenti vendosi një datë tjetër zgjedhjesh, ta shkam lidhje unë me këtë, unë nuk e kam kërkuar këtë datë të ri zgjedhjesh, pra dhej në këtë pik arinë të mos koordinimi i tyre, s'kam kërkuar, ta unë kam kërkuar ikjen e Edi Ramës. Pra, një absolutisht një kaos në dëm të Shqipërisë dhe pa asnjë qëllim tjetër përveç se pushtetin për hir të pushtetit. Kaq, ne kemi bërë gjën e dur, edhe Komisioni i Venecës përmes raportit e thot këtë, pra që asnjë parti politike nuk mund marrë peng zgjedhjet në një vend, tani shikojmë përpara dhe tulemi tryezë për zgjedhjet e 2021-shit. Po ndërkohë, çfarë prodhuan këto zgjedhje se nga 61 kryetar bashkie deri tani 3 kanë dalë doon me precedent penal me të kaluar të errët që kanë shkelur ligjin dhe prokuroria i ka thirrur dhe po jeton. Ndërkohë Partia Demokratike që ka dhe thotë që ka dhe 7 raste të tjera. Po mi mo letin zgjeri Partia Demokratike se tani si shpjegohet vim në për studio edhe në zgjedhje dhe marrim në përgoj njerëz. Tani e para e punës. Po marrim njerëz. Jo, po marrim në përgoj njerëz sepse prokuroria e përgjithshme. Njerëz që ju i keni zgjedhur që kanë një mandat. Prokuroria e shtetit është duke parë a që ndrojnë pretendimet e Partisë Demokratike. Dhe ende nuk kemi një vendim për kandidat. Pra nuk janë 3 e 7 e 10 farë, asfarë. Është një kandidat i Shkodrës i cili është larguar dhe ka dhe ndorheqen asë ka marë mandatin. Dhe i Vorës për shkak të... Për mirë, pra nuk kemi asë një vendim bita. Nuk është provuar asë gjë mbi të shkuar në tyre. Janë deklarata edhe njëherë të Partisë Demokratike. Ju nuk mund të thoni që prodhuan këto zgjedhje se prodhuan kriminal. Kjo është absolutisht e pavërtet. Këto zgjedhje prodhuan 61 kryetar ri bashki, të cilët do bëjnë punën e tyre, ashtu si që kanë mandatuar njerëzit që i kanë votuar dhe kanë prodhuar këto zgjedhje. Në rast se Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, apo cila do parti tjetër, do kishte dashur të qeveriste dhe të tregonte se sa mbështetje ka ndër njerëz për kauzën e saj apo të tyre, atëherë do kishin marrë pjesë në zgjedhje. Është e padëgjuar që një opozit në një vend që pretendon pushtet, pretendon të qeverisë, të heqë dorë nga zgjedhjet. Vetëm këtu mund të ndodhë. Opozitat në botë kërkojnë të bëjnë zgjedhje, kërkojnë të provohen, kërkojnë shpalos alternativat e tyre, këta i ikin zgjedhjeve si djalli Temjanit. Sepse nuk kanë alternativë. Sepse nuk din më që të thonë njerëzë. Nuk mund të shkojmë në zgjedhje me këtë policit po mirë, ata dhe mund, me këta zyrtarë që janë ata mund të thonë të gjitha. Në përgjime të prokurorisë po, duke vjedhur zgjedhjet.
si që është rasit dosjes 184. Dhe njështë të janë qesharake këto dosjet. Këto historit e dosjeve... Qesharake. Këto historit e dosjeve janë absolutisht qesharake, sepse nuk ka në ato dosje asnjë provë që këta zyrtarët Partisë Socialiste, se këta i përmondin me radhë, Filani, Fisteku, kryetari Komisionit Ligjeve Tjetre, të kenë bërë akte të paligjshme. Fare, nuk ka prova. Në rast se do kishte prokuroria, që t'jeni të sigurt ata që i kanë nxjerr ato përgjime, do kishin shkuar dhe do t'i kishin kapur në flagrancë, se nuk kishin tanët ata prokuror që nxorën informacionet. As të atyre. Jo, jo, t'jeni të sigurt që janë të atyre. Ishin të atyre. Ata që nxjerrin sekrete hetimore për të trazuar politikën vend, nuk bëjnë detyrën e tyre si prokuror për të hetuar dosjet. Por i çojnë ato në ne dëgjuam ato te Partia Demokratike, patjetër që kanë Partia Socialiste që më pas ju e kandiduat. Duke thënë dohën që ose ta drejtori i shkollës të deklaroj votën ose të edhe një herë unë nuk jam prokuror dhe nuk e di kjo gjë ka ndodhur apo jo, ka ikur apo jo. Është prokuroria dhe më rezulton që nuk ka në më rezulton që ky akt nuk ka ndodhur dhe po ju them edhe një herë që nuk ka ndodhur, ne dëgjuam. Nuk kam, po mirë, mund të dëgjosh shumë gjëra në telefon, po s'do të thotë që kjo përkthehet në veprim me kështu të paligjshëm. Tani i takon prokurorisë ta bëj këtë punë. Fakti që Lulzim Basha nuk bën rolin e tij si opozitar, si frymëzues i një alternative, por bën rolin e prokurorit nga mëngjesi në darkë. Dhe del aty dhe flet për kush duhet arrestohet dhe kush jo. Ndërkohë s'bën detyrën e tij dhe kur vjen puna te dosjet e tij, nuk përgjigjet as në prokurori, as në gjykat, po thot këto janë organe politike, këtu besoj ju ndizet një lampë që ka një problem. Pse ky njeri? Pse ky njeri? Do ta lënë në zyrë njëri, pse nuk përgjigjet për dosjet e tij? Pse nuk është përgjigjur asnjëherë? Po 2 vjet. Pse nuk është përgjigjur asnjëherë ky individ? Dhe është duke dhe on opozita jo akuzon që është duke i mbyllur gjithë dosjet për të cilat kjo shumicë qeverisë. Këtë e thoni ju, ndërkohë po ju them që nga statistikat rezulton që në këto vite bashkëpunimi midis policisë dhe prokurorisë për hetimin e krimit të organizuar, e korrupsionit, e funksionarëve me radhë është në shkallën më të lartë. Nuk e them unë zonja ministre, tani, faktet. Se don ndërkohë që protestohet tek Astiri, arrestojnë njerëz. Tani kalua te Astiri nga jo, po flisim ishim duke folur për prokurorinë që është me shtandal të dyfisht. Arreston qytetarë në bazë ndryshimeve të kodit penal për bllokimin e rrugës. Ndërkohë që ata që u kapën duke vjedhur 40 milion euro, kush janë gjenet lirë? Duke vjedhur, ata janë qeli, duke u hetuar. Ata janë duke u hetuar, biznesi është duke u hetuar. Kush është në qeli për atë skandal? Për atë afer 40 milion. Po mirë, ju doni që ne t'i vëm prangat njerëzve ç'doni. Ne do t'i vëm prangat. Jo, jemi duke folur për prokurorën e përgjithshme. Prokuroria ka dhënë përgjigje. Unë nuk jam zëdhënës si prokurorisë dhe nuk mund të bëj punën e tyre. Po ju them që prokuroria ka deklaruar vazhdimisht që është në hetim të kësaj dosje. Nuk e di, ka dhe të ndaluar, atë arrestuar për atë çështje, nuk i njoh fare dhe nuk më duhet. Dhe për mua, ata që kanë manipuluar dokumenta zyrtare, janë munduar t'ia hedhin shtetit në raport për një tender publik, për mua shkojnë në burg ku kanë vendin. Në rast se rezulton ashtu, unë nuk kam asnjë lidhje me këtë. Kush ka tentuar të vjedh pasurinë publike në një tender e tjerë, në një mënyrë apo në një tjetër, me pastrim parash me e tjerë, me forma ndryshme, le të shkoj brenda, nuk kemi ne asnjë mbrojtje politike dhe si jemi ombrell për askënd. Por mos e lidhni këtë rast me faktin që në Shqipëri apo në Tiranë duhet bëhen vepra publike. Dhe nuk mundet që një parti politike të gjej kauzën e saj të disa viktima të një zhvillimi urban. Nuk mundet, kjo nuk është alternativë opozitare. Kjo është të përdorësh njerëzit si mish për top, duke shfrytzuar vështirësitë e tyre sociale në fazë caktuar për të penguar një zhvillim caktuar dhe një qeverisje. Dhe të jeni të sigurt që nuk ka vend botës ku lejohet pengimi rrugëve, bllokimi për një vit të tërë e tjerë. Nuk ndodh kjo askund. Për më tepër kur ka ish deputete, deputet që dalin aty dhe i vën gjoksin me demek blokimit të rrugës dhe mbajnë përgjegjësi. Le të mbajnë përgjegjësi. Në rast se dalin si mi cokoli, le të përgjigjen pastaj në institucionet.
Në këtë fundjavë në Bruxelles mblidhet Këshilli Evropian, pra institucioni që ku bëjnë pjesë kryetarët e shteteve të qeverive të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, ku pritet diskutohet kërkesa e Shqipërisë për t'u hapur negociatat e antarësimit në Bashkimin Evropian. Keni informacion çfarë vendimi pritet? Po, jemi shpres plot që pas vendimit të Parlamentit Gjerman, Bundestagut, që votoi një shumicë të madhe pro çeljes negociatave, dhe ju kujtoj që është i veri parlament që gjykon mbi të gjitha faktet dhe në fakt voton për procesin e çeljes negociatave, i është çelur drita jeshile qeverisë gjermane, kancelares Merkel për të dhënë po mbi çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe besojmë që pesha e Gjermanisë do ndikojë te disa vende që për arsye të tyre dhe as pak për arsye tona apo për arsye objektive janë dyshimtare, le të themi, mbi jo vetëm çeljen e negociatave me Shqipërinë, po në tërsi për procesin e zgjerimit apo për zhvillimet brenda Bashkimit Evropian. Media është bërë ditur se Franca, Mbretëria e Vendeve të Ulta janë kundër, do votojnë kundër. Ka ndryshuar ky qëndrim apo vazhdon të jetë i njëjtë, do që Shqipërisë ti mbyllen negociatat? Është një vendim i tyre, unë nuk kam si ta di se ç'do votojnë në fund këto vende, po besoj që edhe Holanda nuk ka dhënë një vendim definitiv, pra parlamenti ka zgjedhur të jetë fleksibël në raport me çelë negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Nuk mund t'ja hapim negociatat Shqipërisë, është kundër, ndërkohë që për Maqedoninë është pro. Nuk, kjo deklaratë e para nuk ekziston. E dyta, parlamenti holandez në rast se do kishte dashur, kishte një qëndrim afirmativ të prerë apo negativ mbi Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Do sepse ka një deklaratë ku thuhet doni që deklarata të tyre. Nuk ka ndryshuar qëndrimi ai që kemi pasur para 6 muajve, pra kur thanë dhe para 6 muajve. Po qëndrimi ishte para 6 muajve, nuk ishte jo, ishte një datë tjetër, ishte shtyrje me radhë. Pra ka një evazivitet në raport me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, por parlamenti holandez ka qenë kujdesshëm të mos jap një vot, le të themi definitive, mbi çeljen apo jo të negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Pra këto të dyja janë të pandara për sa i përket Hollandës. Edhe Franca për arsye të vizionit që presidenti Macron ka shprehur në vazhdimsi dhe ku e thot hapur dhe prerë që vizioni i tij për Bashkimin Evropian është një tjetër, që kërkohen mekanizma të tjerë për negociatat, për buxhetet brenda BE-s, për zhvillimet e reja e më radh, kërkojnë kohë për të shqyrtuar, por dhe ata nuk kanë dalë me një vendim. Ne besojmë që është një moment shumë i mirë për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut që të përfitojë nga kjo kohë për të hapur derën për çelën e negociatave. A është dështimi dhe qeverisë ku ju bëni pjesë nëse hapen për Maqedoninë dhe për Shqipërinë? Jo? Nuk besoj se kjo do ndodhë, se para do ishte e parësyshme, dyta do ishte krejtësisht e pa drejt dhe nuk ka asnjë tregus që kjo të ndodh. Maqedonia i ka plotësuar gjitha kushtet ndërsa Shqipëria jo. Këtë e thoni ju. Këtë e thoni ju. Komisioni Evropian thot eksaktësisht të njëjtën gjë mbi Shqipërinë dhe mbi Maqedoninë e Veriut. Pra, konkretisht që të dyja këto vende, dhe tani po flas për Shqipërinë, i kanë bërë detyrat e tyre dhe çelja e negociatave duhet të jetë absolutisht tani dhe pa asnjë kusht. Këtë thot Komisioni Evropian për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Dhe është për të ardhur keq, për të mos thënë është për të vajtuar dhe për të vënë kujën kur faktor të brendshëm politik shqiptar nuk gjejnë fjalën për të mbështetur Shqipërinë pa kushte. Pra shqiptar, këtu forca politike që përdorin politikën e ditës për të minuar Shqipërinë në çdo hap. Dhe sa akuzoni opozitën, ajo ka domë ka bllokuar dhe protestat deri në datën 18. Po protestat se organizon dot njerëz që i kanë ikur bashkit, po kjo është një histori tjetër që duhet ta diskutojmë me radhë. Puna është që opozita shqiptare deri më tani ka luajtur një rol që është publik dhe është krejtësisht negativ. E di që më tha një zyrtar i lartë në Bruxelles, në një takim që patëm aty? Tha, unë habitem, tha, me opozitën tuaj. Nuk ishte i majtë.
Unë jam krejtësisht ta i shokuar, sepse ata vinë këtu dhe na thonë ne tha, që djali im, pra, bëri një metaforë, Shqipëria është një trafikant, i ka të gjitha zezat, po ju mereni për dhëndër. Se sigurisht mereni për dhëndër, e thonë, sepse nuk mund të thonë shqiptarve që ne jemi kundër çelës negociatave, por mëngjes drek dark, kudo ku shkojnë, në çdo zyrë, në çdo letër që nisin, në negociata dhe bisedime me partitë e tyre si motra, partitë e djathta, përfshirë dhe CDU-n, CSU-n që votoi për Shqipërinë, si Parti Socialiste e keni ushtruar. Dhe sa bukur metafora ti funksionari e kishte kapur thelbin. E kishte kapur thelbin. Për një kryetar qarku të fjerit. Pra foli mbi hipokrizin ekstreme të veprimit opozitar. Fatkeqësisht këtë rrugë e ka ndjekur disa herë në deklarata edhe presidenti i Republikës, i cili vetëm disa ditë më parë në një gazet estoneze në Mosgaboj, një takim aty, foli mbi kryeministrin e vendit. Dhe tha që kryeministri i vendit nuk e ka qef demokracinë, tha, dhe liritë e njerëzit. Presidenti i Republikës hapur në një vend i cili është pro çeljes negociatave me Shqipërinë dhe i cili beson institucionet ndërkombëtare, beson Komisionin Evropian, i cili flet për një përmirësim të gjithë kritereve dhe standardeve në Shqipërinë, sa i përket demokracisë, standardeve, luftës kundër krimit dhe korrupsionit, narkotrafikut, administratës e më radhë. Po kryesore është çfarë tha? A mendoni se ndoshta tha një që të vërtet presidenti i Republikës sepse Ramën e akuzojnë për autokrat. Po mirë, më akuzojnë ata që humbin, patjetër. Dhe vetmja hapësirë që nuk kontrollon është zyra e kryetarit të shtetit. Gjithçka tjetër, mund të thoni diçka tjetër që ju si Parti Socialiste ose më saktë kryeministri nuk e kontrollon? Kryeministri kontrollon qeverinë e tij, cila ka dalë nga vota njerëzve, shvotuar në kuvendin e Shqipërisë. Patjetër, që qeverinë e kontrollon. Në raport me të gjitha pushtetet e tjera, kryeministri është dorë jashtë. Pushteti gjyqësor bën një reformë e thellë e pa precedent radikale në Shqipëri për ta shkulur drejtësinë nga thonjt e politikës një herë e mirë. Dhe mos kujtoni që është e rastësishme reagimi i tyre, është i rastësishëm reagimi i tyre. Jo, nuk është i rastësishëm. Është pikrisht sepse njerëzit e tyre në sistemin e drejtësisë, në prokurorinë, gjykata, po dalin nga sistemi. Janë vendosur aty për lidhje politike, i kanë shërbyer politikës, kanë ushqyer pandëshkushmërinë, janë shpërblyer për pandëshkushmërinë dhe tani vettingu po i nxjerr jashtë. Kjo është arsyeja pse janë turbuar dhe nuk ka asnjë lidhje qeveria as me procesin e vettingut, të cilin monitorohet nga ONM-ja, pra të cilën ne e kemi vënë në kushtetut nga ndërkombëtarët, dhe as me shpejtësin, as me ritmet e vettingu dhe mas që tjetër. Kjo është e vërteta. Të këthemi të klobingu në Bruxelles. Ju si jeni një nga firmëtaret e letrës drejtuar autoriteteve të Parlamentit dhe Senatit Hollandës. Po, për të Shqipëris dhe duhet t'i jepe drita jeshile për t'u antarësuar në BE. Përse u zgjodhë kjo mënyrë gjinore për t'u drejtuar atyre? Përse? Ka të bëjmë me mënyrën gjinore, ka të bëjmë me një fakt që ne konsiderojmë krenari. Shqipëria ka më shumë ministre gra se burra e pare e punës dhe është një nga 5 vëndet që Komet e Bashkuara i konsideruan si vendet me balancën më të lartë gjinore. Pra është në vend të 5 në botë për sa i përket barazisë gjinore në vendimarrjen e lartë dhe në qeveri. Është një fakt për të krenuar ne patjetër, por edhe për ta dëshmuar. Shpesh Shqipëria keq kuptohet si një vend me një identitet lindor, këtë mund ta them hapur, me probleme për sa i përket barazisë gjinore dhe çështjeve të tjera të politikave progresiste dhe që nuk përkojnë me realitetin. Shqipëria ka më shumë se gjysmën e qeverisë gra, ka më shumë se 30% gra në parlament, ka 60% administratës lartë që drejtohet nga gra e më radhë
dhe është një fakt për të treguar. Holanda, duke qenë një vend që herët ka dëshmuar natyrën e mirë të politikave progresiste që ka bërë dhe progres social, besoj mund të krijonim një lidhje në këtë. Tjeni të sigur që është lexuar nga deputetët edhe senatorët e Hollandës, po. Të cilët shumë prej tyre nuk e dinë fare që Shqipëria ka këtë raport në vendimarrjen e lartë apo në barazi gjinore. Si gjykoni donë? Pastaj përtej barazi gjinore, argumentat tonë ishin të gjithë bazuara në fakte. Pra, përsa i përket luftës kundër krimit organizuar, korrupsionit, kultivimit kanabisit, progresin që Shqipëria ka bërë në disa ligje shumë të mira për minoritetet e më radhë. Pra, ne renditëm thjesht arritjet e Shqipërisë, një pasqyrë asaj që dhe Komisioni Evropian ka thënë. E tham me fjalët tona dhe me firmat tona. Si gjykoni nën kushtet e Bundestagut, cilat vendosën Shqipërisë për të marrë dritën e jeshile? Bundestagu nuk vendosi kushte. Bundestagu shpalli vijën e sjelljes që duhet ketë kancelaria dhe qeveria në raport me çeljen e negociatave. Kur është folja gjysmë ndim se duhet, pa dyshim që është një kusht. Vijën e sjelljes tash të qeverisë gjermane dhe të kancelares në raport duhet, pra janë kushte. Në raport me Shqipërinë, momentin e çeljes, pra nuk diskutohet që Bundestagu ka votuar pro çeljes e negociatave. Dhe me çeljen e negociatave parashikon një sër vimësi sjelljesh që Shqipëria dhe qeveria gjermane duhet ketë parasysh kur ulet në tryezën ndërqeveritare. Ky është thelbi i tyre. Dhe përsa i përket çështjeve, reforma në drejtësi, ata kërkojnë që gjykata e lartë, gjykata kushtetuese të ngrihet, që është pa tjetër në planin tonë, sepse i shërben vendit, jo se i shërben Gjermanis apo Bashkimit Evropian, dhe është parashikuar që në fund të këti viti të dyja gjykatat të ngrien. Kemi qështje në hetimit të prokurorve dhe gjykatet cilën dalin nga procesi vetingut, pra kërkon një thellim të reformën në drejtësi, pikrisht atë që kemi kërkuar dhe ne nuk shohim asnjë arsye pse këto mos bëhen në vimësi. Pra, kushte Shqipëria do ketë me qindra, me mira, me çeljen e negociatave, e rëndësishme është që Gjermania ka dhënë një po të fort për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Dhe i rekomandon këshillit të çelin negociatat. Ne shpresojmë që qeveria gjermane do luaj edhe një rol pozitiv në mbledhjen e këshillit. Ndërkohë, është dhe reforma zgjedhore për të kryer. Në çfarë pike është ajo donë? Bën një tryezë në nivel teknikësh, opozita mori pjesë, sa mbajti një fjalim, më pas u largua, çfarë do ndodhi? Ne shpresojmë që do gjejmë fjalën për marrëveshje kaq elementare, siç është reforma zgjedhore, rekomandimet të OSB Audirit. Ne kemi shprehur gatishmërinë tonë për ta ndarë në dy pjesë çështjen e reformës zgjedhore. E para janë plotësimi i të gjitha kushteve të OSB Audirit që kërkohet dhe është edhe një nga kërkesat më të shpejta të partnerëve tanë. Dhe pastaj të vazhdojmë me diskutime të tjera mbi element sistemit apo çështje të tjera. Ky është plani ynë dhe besoj që opozita parlamentare, e cila ka përgjegjësinë së bashku me ne për ta votuar, do paraqes opsionin e saj dhe pastaj do votoj në të mirën e përbashkët. Mendoni se jeni duke bërë një diversion duke negociuar me atë që ju e quani opozitë parlamentare, por janë disa individ që rastësia i ka sjell aty dhe do një rast zgjedhjesh, gjithë opinioni e ka të qartë do që pas pak javësh emrat e tyre do harrohen sërish, do kthehen sërish në anonimat. Shlidhje ka kjo. A mendoni se do duhet të negocioni, të uleni dhe të pranoni kërkesën e opozitës për të diskutuar në bazë atyre kritereve që ajo kërkon? Ne kemi bërë më shumë. Ne kemi ulur në tryezë. Ata janë jashtë parlamentit dhe janë rrugë, ne i kemi thënë urdhëroj një vend sërish në komisionin parlamentar, nuk u takon, nuk janë deputet. Ne atë vend u a kemi siguruar edhe me veto. Ne nuk e kemi zgjedhur ne opozitën parlamentare, nuk kemi sjell ne listat e partive. Ata janë deputet po aq legjitim sa çishin deputetët përpara tyre. Kaq. Dhe
Po, nëse doni një opinion personal, unë nuk shoh ndonjë problem se është Rudina Hajdari deputete dhe se është Albana Vokshi, për shumë. S'më duket se është ndonjë humbje madhe për kundrazi. Por në e të tjerë që mos t'i përmendim të gjithë me emra. Pra, ju lutem, pa kujdes në përcaktimin e njerëzve. Rudina Hajdari ishte deputete, është deputete, ruajti mandatin dhe bëri shumë mirë, sepse mbrojti legjitimitetin e kuvendit Shqipërisht. Ashtu siç ata deputet që morën mandat të ri në pas daljes së deputetëve tjetër, kanë të gjithë të plot legjitimitetin, sepse janë votuar po njësoj si deputetet e tjerë që ishin kryetlistës. Ne jemi një sistem proporcional, rajonal, me lista të mbyllura. Si të blerë nga pushteti. Po mirë më mirë tani, pa tjetër. Dhe ky është një fenomen. Të gjithë ambasadorët nuk janë të blerë, e gjithë opozita është e blerë, ne shesi me blemë njerës gjithkohon, pa tjetër, do më thënë, ky mentalitet humësi, që të gjitha fajet i kanë ambasadorët, ambasadori në SBE-s, ose BE-s është bërë djallë, ambasadoria e BE-s që ishte dhe ky janë të anshëm, ambasadori amerikan është kundër presidentit dhe ka deklaruar vetë presidenti, pra të gjithë këta e kanë gabim, përfshirë maturancën dhe mirë e kanë vetëm ata që dolën rrugë. Kjo është logika e tyre, në rrasë se nuk e ndrojnë këtë logikë, do shkojnë keq e më keq, si që kanë shkuar. Ne shpresojmë ta marrin kthesën tani. Shumë ambasador janë treguar të pakujdesshëm në vite në Shqipëri. Për të nisur që nga Raj Ersoni që dilte në mitinget e Partisë Demokratike, ambasadorët nuk kanë qëndrime personale. Akuzon një ambasadori tjetër që don akuzonte Partinë Socialiste se ka në kupolin e saj një celul anti-amerikane. Edhe një herë tani. Kur ju ishit në opozitë, është sport i lehtë këtu dohen që ti biesh më të dobët. Qëndrime personale. Ambasadorët mbajnë qëndrimet e shteteve tyre. Fakta i kishte i dieshëm i ambasadorit Borshat ishte personal. Ishte në rrugë me gruan e tij, zoti Babaramo. Nuk ishte ambasadori që shkoi për të takuar protestuesit. Ai ambasador është vënë në sulmin e pa precedent të Lulzim Bashës, PD-s, LSI-s e me radhë. E sulmojnë edhe njerë. I kanë shkuar të shtëpia, i kanë shkruar të dera e shtëpis si hebrejnëve në kohën e Gjermanisë naziste. Shame on you në derë të shtëpis. E kanë sulmuar. Është një nga ambasadorët edhe njerë. Po, e kanë sulmuar publikisht, e kanë linquar në për gazetat dhe portalet e tyre, që nuk kanë bërë. Del në rrugë me gruan e sulmon një qete vogël që është aty në kontrolin e Partisë Demokratike dhe pretendojnë që ambasadorit tani, nuk e di, duhet jetë një shenjt. Nuk ishte ambasador. Dhe po ju them që ishte i provokuar aty, si që ka qënë i provokuar kur ishte në shpinë e ti dhe i vajtën të dera, ku ka fëmijët, ku ka gruan, e më radhë. Zotëri, ishte duke kaluar si një qytetar i lirë në rrugët e Tiranës, në Republikën e Shqipërisë. Asni nuk ka të drejtë të cënoj në privatësinë tënde. Ju furesni në rrugë, shikoni një protest, kaloni mes për mesh protestës, apo ndroni rrugë? Po ju tani do përcaktoni trajektore në rrugës së ambasadorit të OSBE, se nuk e kuptoj. Jo, unë s'po kuptoj, do në këmgulljen tuaj për të mbrojtur, do në sikur si Zhoa Amazonas e ndikur. Nuk ka ndodhur ndo një herë që një ambasador të linqohet kaq publikisht. Dhe nuk është rasti vetëm, po ju them që në deklaratat që ka bërë Presidenti Republikës për fajsus të lartë të partive opozitare jashtë parlamentare, ambasadorët sulmojnë vazhdimisht. Dhe posaçërisht ky ambasador, i cili ka një eksperiencë shumë të vyer, i cili është diplomat i vjetër gjerman, dhe ju e dini çdo më thënë kjo, dhe i vën aty nga Gjermania në përfaqësimin si ambasador në OSBE. Ky ambasador që njeh kaq mirë kontekstin politik dhe u di shumë mirë hilet të gjithëve këtyre, patjetër që është vënë dhe është bërë target i një linçimi publik. Në fakt, raporti OSBE-u e Odirit është për zgjedhjet e 30 qershorit, votimet e 30 qershorit, ishte krejt ndryshe nga qëndrime që ka mbajtur ky ambasador. Më lejoni ta përfundoj. Ky është turp i madh dhe mos guxojnë më të sulmojnë publikisht ambasador në këtë vend. Këta që kanë humbur rrugën, këta që kanë humbur arsyen dhe gjejnë
të gjithë të tjerët, përfshirë të ambasadorët, arsyet e humbjes së tyre. Nuk janë këta arsyet e humbjes së tyre. Arsyeja e humbjes së këtyre të vazhdueshme dhe rënies është kjo logjikë. Pra logjika që gjithkusht tjetër na e ka fajin përveç faktit që ne s'kemi as alternativë, as frytëzojmë kënd, partinë e kemi kthyer në pronë private, se ka qenë pronë Sali Berishës që tani thjesht i është dhënë me leasing Lulzim Bashës. Kjo është historia e tyre. Partia tjetër është një, siç e ka thënë Lulzim Basha, është një SHPK, është një pronë e dikujt dhe këta tani, nga që nuk po gjejnë rrugën e kthimit të institucionet, sulmojnë në rrugë këto tjetër. Kjo duhet të ndalë. Të paktën këtë mund ta bëjnë dhe të vazhdojnë me natyrën demokratike të ngritjes së partive të tyre. Ka konsideruar një parti SHPK dhe një parti e ka konsideruar Lulzim Basha, po, okay. Leata publike. Tani po, janë aleat. Dhe është një akuzë që i bëhet shpesh. Po a mendoni që dhe Partia Socialiste është një parti one man show? Do të thonë që vetëm Zoti Rama është dhe nuk ka asnjë zë kundër ose një zë ndryshe, siç është në traditën e kësaj partie, do. Ndaj gjithkush që përpiqet të artikuloj gjysmë fjale ndryshe nga ai, linçohet. Fjalat aty janë gjithë. Jo gjysmë fjale, po një fjale, fjalie, fjalime, të gjithë aty janë në Partinë Socialiste, nuk është linçuar asnjë, nuk kemi dalë publikisht. Nuk kemi dalë publikisht, nuk kemi rrahur njerëz siç ka ndodhur në partitë e tjera që i rrihnin të dyert e partive. Aty janë gjithë, gjallë mirë, shëndosh, në kryesi, kudo tjetër. Në këtë parti diskutojmë, kemi forume, zgjidhemi e më radh. Tani sigurisht ne nuk jemi Suedia as Norvegjia, sepse duhet matemi me standarde, ama jemi të pa krahasueshëm si parti me asnjë forcë politike këtu. Jemi të pa konkurrueshëm. Dhe këtë e them pa asnjë drojte. Jo se ne jemi ëngjëj, ata janë djallë, djaj, jo. Se kjo ndarje nuk ekziston, kjo dikotomi, sigurisht ne të bardha, ata të zinjë me radhë. Jo, por kemi mbritur që të mësojmë nga gabimet tona, të ngrihemi, të organizohemi, të ndryshojmë, të bëjmë zgjedhje në asamblera, në kryesire, të demokratizohemi, të kemi më shumë gra në strukturat tona, më shumë ndim. Në demokracisë së brendshme, dhe ua flamoni. Dhe ua rekomandojmë dhe atyre. Ne u vram në 2011, në rrugë, u qëllua me armë, u gjetën 1500, nuk e di, gëzhoja në bulevardin Dëshmorët e Kombit, dhe ne nuk i braktisëm institucionet. Po ne thamë, kështu, për gjakur, do vazhdojmë organizimin, do bindim njerëzit, bëm alternativë, bëm program, dolëm fshat më fshat, dolëm qytet më qytet, i bindem njerëzit, na votuan, morëm qeverisin e vendit. Kështu bëhet kjo punë. Të mësojnë nga rruga jonë, edhe ndoshta, pa tjetër, kur qytetarët i besojnë, do jenë ata në krye të qeverisë. Pyetja e fundit, jeni të gatshëm të ndryshoni sistemin siç kërkojnë partitë e vogla parlamentare? Dhe cilin do preferoni? Është një diskutim për një moment të më vonshëm. Nuk e kemi bërë këtë bisedë brenda strukturave tona, ama për pasi të miratohen rekomandimet ose BEODIR që janë një detyrim, ne jemi të gatshëm të ulemi me këdo për të diskutuar çdo lloj opsioni të mundshëm. S'kemi asnjë kompleks. Jeni të gatshëm ta bëni edhe pa Partinë Demokratike këtë ndryshim? Ne kemi ftuar në komision, ne presim që të vinë tulen ndryshim. Nuk presim që ata të bojkotojnë sërish apo të ngrihen nga tryeza. Qartë. Zonja Spiro Pali, falenderoj për intervistën. Faleminderit juve. Në këtë pjesë të dytë të emisionit do jem me sekretarin për çështjet zgjedhore të Partisë Demokratike, zotin Ivi Kaso. Zoti Kaso, mirëmbrëma, faleminderit për pranuat ftesën. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Çfarë prisni nga Këshilli Evropian? Çfarë vendimi pritet të marrë për Shqipërinë në dijenin tuaj në Mund t'ju them atë çka shpresojmë si gjithë shqiptarët që të jetë një vendim pozitiv për Shqipërinë, që i hap rrugë hapjes negociatave, në këtë mënyrë duke mos e ndarë Shqipërinë nga Maqedonia e Veriut, sepse do të ishte dramatike kjo për sa i përket rrugtimit ton për në familjen e madhe europiane, rrugtim cilin e kemi nisur ndoshta edhe përpara vendeve të tjera të rajonit dhe në momente të caktuara kohore kemi qenë edhe përpara tyre. Dhe sigurisht si gjithë shqiptarët shpresojmë që të mos ngelemi të fundit të klasës. Këtu pa u ndalur për çfarë arsye ose për çfarë shkaqesh ngelemi të fundit të klasës. Por sigurisht shpresa e opozitës dhe lobimi që opozita ka bërë
aty ka pasur mundësi për ngjirjen e Partive Popullore Europiane, ku aderon, të cilat kanë një peshë të madhe në vendimarrjen edhe të vendeve kryesore të Bashkimit Evropian. Lobimi ka qenë në terma pozitiv për Shqipërinë, sigurisht duke nënvizuar edhe aspektet kritike të gjendjes së rëndë demokracisë në vend. Se nuk keni lënë gur pa lëvizur për ta bllokuar, për të marrë një përgjigje negative Shqipëria. Është përfituar më pas politikisht. Ne kemi thënë prej kohësh dhe vazhdojmë që ndrojmë argumentet që kemi thënë që të vetmit të interesuar që të mos hapen negociatat janë majoranca në pushtet, qeveria dhe posaçërisht ky kryeministër Edi Rama. Sepse hapja negociata do të thoshte për gjithë shqiptarët fillimin e diskutimit të kapitujve dhe një kontroll dhe monitorim më të rrept të institucioneve të Bashkimit Evropian mbi cilindo aspekt kritik të demokracisë të vendit që është vënë në rrezik. Kështu që çdo progres për sa i përket hapjes negociatave do të intensifikonte dhe do të ndiste dhe reflektor të tjerë, le të themi, mbi situatën e institucioneve, mbi gjendjen e demokracisë në vend dhe të interesuarit më të mëdhenj në këtë drejtim janë qytetarët shqiptar, opozita e vendit që prej vitesh denoncon gjendjen kritike në cilin jemi. Të vetmit të interesuar që të mos hapen, të vetmit të interesuar që të mos kenë kontroll dhe supervizion të institucioneve të Bashkimit Evropian mbi veprimtarinë e tyre të përditshme janë kjo qeveri, e cila i thellon skandalet ditë pas dite. Për këtë arsye i keni bllokuar dhe protestat? Sigurisht protestat neve kemi në momentin e daljes nga parlamenti, kemi filluar një stin protestash, cilën kemi deklaruar që do të përfundoj vetëm me largimin e kësaj qeverie dhe hapjes së rrugë të një zgjidhje politike të krizës së rëndë politike që po përjeton në vendi. Krizë të cilin së bashku me opozitën, le themi që e ka artikuluar shpeshherë, e kanë artikuluar dhe miqtë dhe partnerët e vendit dhe tashmë është shkruar e zeza mbi të bardhë dhe nga partnerët tanë kryesor në procesin e çeles negociatave, siç ishte dokumenti i Bundestagut Gjerman, i cili nënvizonte të zezë mbi të bardhë, nëse dikush kishte ende nevojë që ta shifte të shkruar nga arbitri pa diskutueshëm që është faktori ndërkombëtar, gjendjen e rëndë të demokracisë dhe krizën e rëndë politike cilën po përjeton vendi. Dhe kushtet, nënt kushtet e famshme, le të themi paraprijeshin nga një paragraf i cili evidentonte gjendjen e krizës politike të vendit dhe kërkonte zgjidhje të menjëhershme të krizës politike në vend me dialog ndërmjet palëve. Besoj që ky ishte kryekushti dhe kryefjala. Tashmë nuk ka shqiptar, por edhe ndërkombëtar që nuk e pranon që vendi ndodhet në një krizë të thellë politike. Dhe rrugdalja është ajo që neve kemi propozuar. Largimi i kësaj qeverie, hapjes së rrugë të një zgjidhje politike nëpërmjet instaurimit të një qeverie kalimtare, e kemi quajtur, që do të siguroj disa rregulla loje, të cilat do të na shpihen pastaj në zgjedhje me një farë standardi zgjedhor, pasi vim nga zgjedhjet e fundit pas një lloj standardi zgjedhor, në të cilën subjektet në garë do të mund të konkurrojnë me platforma, me ide, me alternativa, me zgjidhje, dhe jo me bandit me të fort, me lekë të drogës, me lekë të korrupsionit. Kjo është situata e përgjithshme. Në këtë kontekst, besonim, në këtë kontekst futen protestat. Zoti Kaso, gjithë besonim se ky dialog u vendos edhe kur ju shkuat në emër të opozitës, mbajtët një deklarat dhe po në emër të opozitës u larguat dhe dialogu është ndërprerë. Unë, atëherë për të sqaruar qëndrimin, do të them sepse në këndvështrimin tim ka marrë një vëmendje të pamerituar pjesë e largimit dhe jo pjesa e paraqitjes tonë tryez i përqafimit të ftesës së partnerit ndërkombëtar, cilit na kishin adresuar ftesë si opozita e këtij vendi dhe i dokumentit shumë të rëndësishëm të cilin shpalosëm, pra i qëndrimit të cilin shpalosëm në tryez dhe ndërkohë një largim krejt normal në përfundim të sesionit të parë të diskutimeve, mori një vëmendje të pamerituar dhe u përfol. Po sigurisht un u largova, sepse ishte live largimi im, por nuk ishte largimi i cili mbarte ndonjë qëllim të dyfisht në vetvete ose në një qëllim të fshehur, por ishte një largim, normal nga tryeza në përfundim të sesionit të parë të diskutimeve. Pra sesioni i parë i diskutimeve për cilin do që kishte agjendë përpara dhe përfaqësuesit e media, parashikonte që do të fliste ambasadori, i cili ishte organizatori i tryezës që hapte tryezën, do të fliste dy bashkëkryetarët, le të themi, të Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe do të flisja unë në emër të dhe do të shpalosja qëndrimin e opozitës bashkuar.
përfundon të ky sesion dhe fillon dhe një sesion tjetër diskutimesh me përfaqësues partish të tjera më të vogla, siç përfundonte edhe ai sesion më pas dhe fillonte një sesion me ekspertë huaj, të cilët kishin ardhur nga vende të ndryshme, të cilët spalosnin disa propozime për sisteme zgjedhore. Pra, i gjithë aktiviteti ishte ndarë në disa sesione. Në përfundim të sesionit në cilin ishte parashikuar që të mbahej fjala ime, mbasi kam parashikuar, domethënë mbasi kam mbajtur qendrimin që ishte parashikuar, kam dëgjuar dhe bashkëkryetaren në atë kohë të komisionit të reformës zgjedhore, zonjën Hajdari, e cila foli mbas meje, dhe në përfundim të këtij sesioni un jam larguar sepse përfundonte, le të themi, qendrimi vazhdon mes pozitës dhe opozitës. Dialogu qëndron, është ndërprer disa herë dialogu, domethënë të kthehemi të bëjmë pak histori për ata që na ndjekin. Po. Pasi neve kemi qenë pjesë e Komisionit të Reformës në momentin që neve kemi qenë në parlament dhe ky komision e ka ezauruar mandatin e tij, pra mandatin e tij në kohë që i kishte vënë parlamenti, por jo në produkt, pra atë çka e kishte mandatuar parlamenti që të bënte këtë komision reformës zgjedhore, për shkak të inaktivitetit të përfaqësuesve të majorancës, të cilët reformën zgjedhore, cilin po e trumbetojnë me të madhe tash si ajo çka do të sjellë lumturinë shqiptarëve, Chelsea magjik që do t'i hapi të gjitha portat, në fakt nuk është ashtu, është një hap i rëndësishëm, por nuk është vetëm ajo. Cilët nuk e shifni si një ushtrim të vërtet, nuk e shifni si një domosdoshmëri për të adresuar në mënyrë të vërtet problemet madhore nga cilat vuajnë zgjedhjet në këtë vend prej dekadash dhe që janë thelluar në zgjedhjet e fundit ashtu siç e thonë dhe raportet e OSBE Odirit, por e shifni vetëm si një ushtrim, si një vënje X-it në një kuti bosh për të thënë partnerëve ndërkombëtar që këtë deshët, këtë e bë. E tillë ishte qasja e tyre që në fillim, dhe tillë ishte edhe produkti unilateral që ata miratuan në kohën që ne ishim akoma në tryezë. Pra thyen konsensusin në atë kohë, sepse nuk deshin që ta adresonin problematika të vërteta, donin të merreshin me aspekte thjesht teknike, thjesht për të thënë që ne e bëm. Pse? Sepse qasja e tyre ndaj zgjedhjeve në përgjithësi dhe ndaj laçit të zgjedhjeve që duhet ishte reforma zgjedhore është tërësisht e ndryshme nga jona. Neve shkuam në tryezë, ju përgjigjim pozitivisht ftesës së partnerit ndërkombëtar të rastin konkret OSBE-s që kishte organizuar tryezën, për të rikonfirmuar edhe një herë gatishmërinë tonë që e kemi pasur në kryet herës për të bërë një reformë zgjedhore, për një reformë të vërtetë zgjedhore. Një reformë e cila adreson disa nga problematikat e rëndësishme të zgjedhjeve, të cilët nuk ka shqiptar që nuk i di, dhe që arbitri pa diskutuar ndërkombëtar, që ne kemi zgjedhur që të gjithë ti besojmë dhe ti referohemi, në rastin konkret për sa i përket zgjedhjeve Odiri, i ka shkruar zeza mbi të bardhë në raportet lidhur me zgjedhjet që ka organizuar kjo qeveri. Duke fol për zgjedhjet e vitit 2015, raportin të mërzitsh kritik të zgjedhjeve të vitit 2017 dhe raportin shkatërrues për një palë zgjedhje që pretendojnë të konsiderohen zgjedhje demokratike të procesit të votimeve të datës 30 qershor. Pak më parë, ju ishte zonja Spiropali, tha, pse nuk vinë, tha, ne ju kemi lënë, vendin në komisionin e posaçëm, kanë dhe të drejtën e vetos, atëherë pse nuk shkoni? Për të bërë, për të votuar, don për të diskutuar rekomandimet ose OSBE Odirit. Atëherë, për gjithë ata që na ndjekin, nuk e kam dëgjuar, por nëse e shprehur në këtë lloj forme, besoj që kjo reflekton edhe mirë qasjen ose më sakt mendsinë e kësaj majorance që duket sikur po i bëjnë një favor opozitës, që shkose neve po ju pranojmë në tryezë edhe juve po ju japim një vend në tryezë. Në fakt nuk është ashtu. Reformat e mëdha të këtij vendi, sidomos reformat cilat prekin zgjedhjet, cilat prekin rregullat e lojës, në cilin do të luajnë të dyja palët, bëhen, janë bërë në këtë vend me konsensus, do të bëhen me konsensus dhe nuk ka zot që ndryshon këtë gjë. Ndryshohen në rregullat e lojës dhe nuk mundet një qeveri sado arrogante që të jetë, që të ketë luksin të përjashtojë nga reformimi i rregullave të lojës subjekte të cilat përfaqësojnë më shumë se gjysmën e elektoratit. Dhe të bëjë një gjoja reform me individ të cilët përfaqësojnë vetëm veten e tyre. Nuk mundet ta kenë. Dhe pikërisht për të bërë këtë, për të bërë një ushtrim të vërtet, shkuam neve në atë tryezë dhe paraqitëm propozimin tonë, thamë, po, ka një parlament në këtë vend që në letër është pluralist, por në fakt është një parlament monokratik. Dhe ka dhe një opozitë të këtij vendi që është jashtë parlamentit. Kemi arbitrin ndërkombëtar i cili ka vullnetin për të na asistuar, ka vullnetin për të na dhënë ekspertizën më të mirë, madje gjatë këtij procesi të reformës ka hedhur dhe lek në ekspertizë, sepse është një proces i cili ka vazhduar, ka 2 vjet që ka vazhduar dhe është sabotuar nga majoranca, është bërë një farë produkti deri tani, produkt i ekspertëve ndërkombëtar,
Atëherë, hajde krijojmë një forum ad hoc, meqense është domosdoshmëri që të adresohet reforma zgjedhore sa më shpejt në mënyrë që të mos ngelemi në klasë, të mos bëhet opozita faktor pengus, siç nuk ka qenë ndonjëherë, por të marrë opozita rolin që i takon për sa i përket integrimit evropian të këtij vendi, sepse kujtoj që opozita e sotme ka qenë gjithmonë motori i integrimit evropian të këtij vendi. Gjithë proceset më të mëdha integruese kanë ndodhur sa herë që kjo opozitë e tashme ka qenë majorancë në pushtet. Integrimin në Këshillin e Evropës, integrimin në NATO, stabilizim asociimi, heqja e vizave, marrja e statusit të vendit kandidat që ishte gati por u bllokua për qarkun e fjerit dhe formalisht u mor vitin e parë të kësaj qeverie që kishte 2 muaj që kishte ardhur. Pra, marrjen e atij roli që na takon dhe neve dhe bërja se një ushtrimi të vërtet, këtë kemi kërkuar, ne s'kemi kërkuar ndonjë gjë më të madhe. Këtë kemi thënë. Partnerët ndërkombëtar të jenë aty të asistojnë. Edhe një si provë për të parë se cila nga palët e ka seriozisht, cila nga palët përpiqet vërtet për ta bërë, por mbi të gjitha dhe për t'i vënë vulën dhe certifikimin e produktit që do dalë, që të jetë një produkt që të mos jetë si ai drafti i një anshëm, për cilin Bundestagu gjerman në 9 rekomandime thotë drafti i datës 5 që i referohet drafti të njëanshëm të miratuar nga majoranca në komisionin e Partisë Socialiste, është një draft i cili duhet të ripunohet me konsensus me të gjitha partitë dhe të jetë i përshtatshëm, pasi asata nuk e pranojnë që majoranca ose parlamenti shqiptar të miratojë një dokument formal që nuk adreson asnjë problematike dhe thjesht u hedh syve sikur bëm reformë. Nuk kam budallën në këtë vend, jo më në institucionet europiane të cilat certifikojnë dhe duhet certifikojnë çdo produkt për sa i përket reformës zgjedhore. Tani ju çfarë prisni që merrni pjesë? Prisni një tjetër ftesë nga OSBE-ja? Tërë, neve kemi shpalosur qëndrimin tonë. Neve kemi shpalosur publikisht edhe zgjidhjet për sa i përket problemeve thelbësore të reformës zgjedhore, kemi bërë dhe propozimet tona, të cilat përsëri do t'i bëjmë publike, përsëri do t'i dërgojmë faktorëve ndërkombëtar. Atëherë propozimet tona janë të shumta pasi aspektet që duhet të adresohen në një reformë zgjedhore të vërtetë dhe gjithëpërfshirëse janë të shumta. Mund të dalim në aspekte kryesore, domethënë sepse kujtoj domethënë njerëzit ndjekin deklaratat politike, ndjekin veçanërisht kryeministin i cili thotë që nuk më duhet mua as opozita, asgjë, nëse vin mirë, nëse nuk vin unë e bëj dhe vetëm reformën zgjedhore, adresoj rekomandimet e OSBE Odirit edhe në rregull u kalua klasa. Në fakt nuk është kështu. Në fakt, nëse marrim zbërthejmë rekomandimet e Odirit për sa i përket zgjedhjeve të fundit 2019, zgjedhjeve 2017, shkojmë tej te zgjedhjet 2015, pasi kemi janë zgjedhjet e treta, të cilat nuk adresohen rekomandimet me një reformë zgjedhore. Shohim që janë kushte dhe rekomandime shumë të rënda për Shqipërinë, adresimi i cilave do të kërkonte një përpjekje maksimale dhe jo vetëm teknike, jo vetëm një përgjigje teknike. Kujtojmë që rekomandimi numër 2 në zgjedhjet e vitit 2017 ka qenë shitblerja e votës, marrja e masave efektive për të anulluar fenomenin e shitblerjes votës. Si do ta adresoj këtë kryeministin? Legislacionist. E kemi, pikërisht. Si do ta bëj? Si do ta bëj vetëm ai? Thot ose bëj Odiri, pikërisht, meqense rekomandimi numër 3 prioritar i vitit 2017 dhe numri 2 i vitit 2019 është marrja e masave për ndarjen e majorancës nga pushteti, ndarjes qeverisë nga Partia Socialiste, mos përdorimin e burimeve të administratës, burime financiare, kërcënim të administratës, etjera, etjera. Si do ta bëj? Ka shkuar deri aty Odiri, sa ka bërë një gjë të pandodhur ndonjëherë, që në vitin 2017 ka rekomanduar ngritjen, madje të një institucioni ad hoc, i cili do të mbikëqyrë qeverinë që të mos përdor resurset e administratës, të mos përdor resurset e qeverisë, të mos kërcënoj dhe të mbajë në presion administratën, të mos marrë kohën televizive të qeverisë, ta përdori si kryeministri i Partisë Socialiste e tjerë. Me kë do t'i bëj gjitha këto? Si do t'i bëj vetëm? Kërkon pra një përpjekje serioze, nuk kërkon vetëm një përpjekje në letër, kërkon gjetjen dhe ngritjen e mekanizmeve të përbashkët me supervizionin e opozitës vërtet të këtij vendi, për të bërë një ushtrim të besueshëm që kur t'ua çojmë partnerëve tan atje, më së fundmi të kalojmë klasën. Këtë themi dhe ne. Jemi pra kundër, jemi shprehur kundër çdo lloj ushtrimi në letër, çdo lloj reforme fasad, çdo lloj reforme që synon që me një draft të shkruar dhe të miratuar brenda muajit në parlament që t'i paraqitet partnerëve ndërkombëtar. Po saktë zoti Kaso, ju jeni duke thënë me fjalë të tjera se ligjet janë, mirë po ato nuk zbatohen.
por në një pjesë të mirë të rekomendimeve edhe janë. E vërtetë është që edhe janë. Është keq zbatimi i ligjeve. E thotë edhe Odiri këtë, nuk është e them vetëm unë. Nëse shohim raportin e Odirit vitit 2019, ka një frazë legjendare në executive summary dhe në pjesën ku shpalos situatën e përgjithshme politike që thotë tekstualisht, korniza ligjore aktuale do të përbënde një bazë të shëndosh për zgjedhjet demokratike, në qofse do të implementohej në mënyrë gjenuine, të pastër, nga forcat politike cilët kanë për detyrë që ta implementojnë. Kush e implementon kornizën ligjore, kush e zbaton? Qeveria e zbaton. Ministria e Brendshme e zbaton. KQZ e Partisë Socialiste e zbaton. Policia e Partisë Socialiste e zbaton. Prokuroria e Partisë Socialiste e zbaton. Atëre, pra në qofse do të implementohej, kur ligjet janë, por nuk zbatohen. Atëherë ju çfarë do shtoni? Çfarë ndryshimesh do propozoni? Dy janë propozimet tona. Po. Perfeksionimi i kornizës ligjore ekzistuese dhe ngritjen e mekanizmave të besueshëm, të cilët do të monitorojnë. Po nëse do të futemi shumë tek teknikalitetet, mund t'i ndajmë atëherë raportin. Djalli në detaje. Atëherë djalli në detaje. Mund t'i ndajmë rekomandimet e OSBE Odirit, një pjesë e mirë e tyre nuk ka nevojë fare. Ju them, besoni, por asnjë ndryshim, asnjë presje në ligj. Një pjesë e mirë e tyre. Kush e pengon qeverinë që të bënte detyrën, atë çka duhet bënte deri tani, të popullonte sistemin e adresave, fjala vjen. Ne nuk kemi një sistem adresash efektiv. Kemi letër njoftimet e famshme, të cilët u bën me konsensus nga të gjitha palët, madje duke subvencionuar edhe qeveria kur në pushtet ishte Partia Demokratike. Pjesë e dytë e ushtrimit, që ishte ju la pothuajse i gatshëm 2013, ishte popullimi i secilit individ në sistemin e adresave. Sistemin e ri të adresave. Është një gjë që edhe sot e kësaj dite akoma nuk është bërë. Kush e pengon qeverinë? Është detyrë eksaktësisht e qeverisë, nuk përfshihet asnjë institucion tjetër. Kush e ka penguar deri tani që ta bëj, është vitale për sa i përket reformës zgjedhore. Kush e ka penguar qeverinë që të marrë masa që 1.4 milion letër njoftimet, të cilët kanë skaduar dhe që skadojnë deri në fund të këtij viti, cilët nuk u bën problem vetëm se zgjedhjet ishin votime monopartiake. Dhe socialistët vetëm shkuan të votonin, u numëruan nga socialistët, u numëruan është për të përdorë eufemizëm, po gjithsesi. Dhe prandaj nuk doli problemi letë njoftime, po janë 1.4 milion karta identiteti, cilat gjoja me VKM qeveria i ka zgjatur vlefshmërinë. Provo shko në ndonjë institucion të këtij shteti, që duhet ta njohë VKM-n që ka nxjerr kryeministri Edi Rama dhe kërkon një shërbim me letër njoftim të skaduar, jo më të merë shërbim në zgjedhje. Kush e ka penguar që ta bëj? Pra, kush e ka penguar policinë që të mos ndërhyjë në zgjedhje dhe përkundrazi të shoqërojë bandat kriminale në 2017-ën, të cilët kanë terrorizuar njerëzit? E një sër kush e ka penguar, cila kornizë ligjore e ka penguar kryeministrin ose e ka detyruar kryeministrin e këtij vendi që të kandidojë njerëz me të kaluar kriminal edhe kur vet garon, edhe vetë numëron, edhe i bën votimet si kur tishin votimet e Partisë Socialiste, kush e ka penguar, cila kornizë ligjore pengon. Pra ka një sër rekomendimesh ose një sër problematikash të cilët adresohen përmjet vullnetit politik. Vullnet politik i cili nuk mund të ngelet në kushtet e angazhimit ose të vetë deklarimit të subjekteve zgjedhore dhe në rastin konkret të këtij kryeministri i cili ka provuar që nuk do të bëj zgjedhje, mbase ditë të bëj zgjedhje, unë këtë gjë nuk di ta them, sepse s'ka bërë ndonjëherë. Që në 2014-ën që filloi zgjedhjet e pjesëme në Korçë, nuk është se ka bërë zgjedhje dhe sot e dim ku jemi. Kemi lexuar gjithë raportin e Odirit. Jam i sigurt që nuk do, nuk e di apo jo. Prandaj, nëse do të merreshim të adresonim plotësisht problemet e rënda të cilat vuajnë zgjedhjet, duhet të ndanim një pjesë që janë ushtrim vetëm i qeverisë, që duhet supervizionohet nga opozita, dhe një pjesë tjetër për cilat neve kemi zgjidhjet tona, kemi propozimet tona, disa herë edhe ekstreme, por cilat në kushte ekstreme, por ka momente ndryshme, financimi i partive politike, për shumë, i cili është problemi madh, i cili prek edhe pjesën e medjave, edhe financimin e kohës televizive dhe ndarjen e kohës televizive. Neve kemi propozuar, për shumë, propozimi unë radikal i opozitës bashkuar është financim 100% nga shteti dhe kriminalizimi i çdo financimi privat. Kjo është një nga propozimet tona, cilën e kemi lançuar në vitin e kaluar, kur shpalosëm në një event në Hotel Tirana, shpalosëm platformën e opozitës bashkuar për çlirimin e zgjedhjeve nga krimi. Për sa i përket platformës për shembull të financimit, kjo është propozim ekstrem, cilin e kemi detajuar, cilin jemi të gatshëm që të ulim në një tryezë ta përballim, qoftë me ekspertizën ndërkombëtare,
Veç këtij propozimi tjetër, çfarë idesh tjera keni ose marje, don projektesh që do t'i paraqisni? Marrjen e masave për shitblerjen e votës. Kemi propozuar që të kthehet krimi rëndë dhe të kalojë në jurisdiksionin e SPAK-ut dhe të byrosë kombëtare të hetimit. Ndërkohë që dini si e ka adresuar se e përmend shpesh sa herë që shkojnë në studio, ndoshta janë bërë çike bezdisur, po që është pasqyra më e mirë për cilin do sado pak të interesuar që ta kuptoj cila nga palët e ka seriozisht. Neve themi të bëhet krimi rëndë dhe ta ndjekë SPAK-u dhe BKH-ja. Pa kemi besim, a janë jashtë kontrolli, sidomos të opozitës SPAK-u dhe BKH-ja. A do të jenë ata që do të kenë resurset e mjaftueshme financiare, mjetet teknologjike të mjaftueshme, pavarësinë e duhur që ta ndjekin krimin zgjedhor kudo që jetë edhe në nivelet më të larta? Pse të mos ta bëjnë ata? Ndërkohë, përgjigja e majorancës që do ta bëjë reformën zgjedhore, di cila është? Në draftin e një anshëm që i kanë çuar Bundestagut gjerman dhe që u ka hedhur fytyrës, të bëjnë nga një vet deklarim për para fushatës zgjedhore, kryetarët e partive, pra Tullet, Edi Rama, dhe të bëjnë një vet deklarim në cilin angazhohet solemnisht që nuk do të blej dhe të qesë vota. Është neni 20 i draftit një anshëm që ka miratuar majoranca e Partisë Socialiste në Komisionin Zgjedhor. Tani, cila nga palët e ka seriozisht në këtë mes? Kush do të bëj reformë zgjedhore dhe kush do vetëm kush e pengon SPAK-un dhe BKH-n ti jetoj këto krime të mundshme. Po spari duhet të çlirohet një herë. E kemi qenë këtu në studio së bashku dhe kemi fol disa herë, domethënë kemi kaluar në ndërthurjen e shumë aspekteve të keqeverisjes edhe të rënimit të situatës demokratike në këtë vend me reformën drejtësi, pra sa ngushtë lidhet reforma drejtësi dhe në këtë rast implikimet e reformës në drejtësi me atë zgjedhoren. Pikë pari, kjo majorancë duhet të heqë duart nga infiltrimi i jashtëzakonshëm që i ka bërë reformës në drejtësi dhe institucioneve të reja të reformës në drejtësi, në cilin ka penguar sa ka mundur, fal Zotit, jo në infinit, tashmë jemi drejt fundit, ngritjen e institucioneve të reja siç është SPAK-u dhe Byroja Kombëtare e Hetimit. Pikë pari duhet ngrihen. Pikë dytë duhen bërë amendimet e përkatëse ligjore në mënyrë që edhe kjo vepër penale tu kaloj atyre në një jurisdiksion. Dhe gjithsesi duhen përcaktuar në mënyrë shtëruese në kod zgjedhor ose për shembull në një ligj tjetër nëse zgjidhja për financimin për sa i përket financimit të partive politike për shembull të kriminalizojë edhe ky aspekt për të kriminalizojë aspekti donacioneve private, infiltrimit të oligarkisë, infiltrimit PP-ve në procesin zgjedhor. Edhe kjo pjesë të disiplinohej dhe të kalonte atyre. Dhe e gjithë kjo të harmonizohet, pasi për shembull pjesën e financimit partive politike neve kemi të ndarë në dy ligje. Pra financimi partive politike gjatë fushatave zgjedhore kemi në kodin zgjedhor dhe pjesën tjetër jashtë fushatave zgjedhore neve kemi ligjin për partitë politike. Dhe një pjesë tjetër e kemi akoma me vendimet të Këshillit të Ministrave. Pra të krijojë një kornizë ligjore homogjene, të gjitha këto së bashku të kalonin në një ligj të veçantë, ndoshta mund të ishte një zgjidhje, dhe të krijoheshin dhe mekanizmat përkatës edhe të monitorimit. Pra që të mos ngeleshim te ajo që themi gjithmonë që ligjet janë të mira, po ngelen letër, ngelen të pasbatuara. Pra një reformë zgjedhore do të ketë parakusht këtë gjë. Jo vetëm ndryshimet në letër, por edhe krijimin e mekanizmave të duhur që të supervizionojnë vullnetin e cilido që e ka për detyrë. Ata në qeveri sot, neve nesër në qeveri, që detyrat e shtëpisë që ligji përcakton të mos ngelen në letër, por të implementohen në vend. Vetëm kështu zgjedhjet. Komisioni vazhdon ndërkohë të funksionojë pa pjesëmarrjen tuaj? Me sa di unë, kam ndjekur në media që ata kanë zhvilluar një mbledhje tjetër, nuk e di çfarë kanë diskutuar në atë mbledhje, por është irrelevante kjo për ne, domethënë, ai komision ka lindur i dështuar dhe vazhdon të jetë i dështuar për sa kohë të dy aktorët kryesorë që përfaqësojnë interesat e elektoratit, se reforma zgjedhore nuk është reformë zgjedhore për të kaluar klasën, që ndryshuam rregullat e lojës dhe kaluam klasën. Rregullat e lojës duhet ndryshojnë në të mirë dhe në favor të elektoratit në mënyrë që vullneti i shprehur i elektoratit interlokutori juaj ju thoni ne nuk e pranojmë bashkëkryetarin e komisionit dhe si kërkoni t'ja impononi se kush do jetë kryetari i socialistëve. Neve nuk themi eksaktësisht kështu. Neve themi që ky komision i reformës zgjedhore nuk ka mandatin për të bërë këtë gjë. Nuk ka mandatin moral, nuk ka mandatin ligjor dhe mbi të gjitha është në konflikt interesi ky mekanizëm. Pra komisioni i posaçëm i mandatuar nga kuvendi. Hajde krijojmë një mekanizëm tjetër, një mekanizëm paritar, në cilin të udhëhiqet nga ndërkombëtarët dhe dy aktorët dhe faktorët kryesorë, nga njëra anë opozita e bashkuar dhe nga ana tjetër parlamenti monokratik, të kenë përfaqësuesit e tyre në mënyrë të barabartë, pasi ndryshimet e rregullave të lojës duhen bërë, do garojnë të gjitha palët, duhen bërë me konsensus të gjitha palëve.
kush janë palët ata që janë mandatuar si palë nga elektorati dhe shprehin vullnetin dhe interesin e elektoratit që përfaqësojnë. Këtë themi ne nuk kushtozojmë ndonjë gjë. Ne kemi thënë, për sa i përket jemi ndalur edhe të mekanizmi që është sot në fuqi, dhe kemi thënë që kryetari, një nga bashkëkryetarët e Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore, në këndvështrimin ton ka një konflikt të madh interesi me zgjedhjet e lira të ndershme. Pasi pikrisht emri i tij ka dalë në më shumë se një interceptim në media prestigjioze ndërkombëtare për sa i përket krimeve zgjedhore dhe si i tillë themi ne duhet të ishte duke dhënë llogari përpara prokurorisë, përpara gjykatave të këtij vendi dhe jo të drejtonte reformën zgjedhore. Por në ndërkohë që ju jeni vendosni kushte njëra pas tjetrës, Partisë Socialiste e qeverisë, të cilat ajo nuk i merr parasysh. Dhe ju thonin ne nuk qëndrojmë nga këto, nuk lëvizim nga këto kushte. Dhe vërtet nuk lëvizni. Po ndërkohë Rama është duke i marr të gjitha pushtetet e mundshme. Don parlamentin e kontrollon, ju nuk jeni në parlament. 61 bashkit, ju nuk keni asnjë. Dhe në qoftë se ju don vazhdoni me kushte të cilat ato nuk plotësohen, a mos rrezikohet don që dhe në zgjedhjet e tjera të jetë kështu e kështu me radhë, kështu pafund. Ne kemi detyrë që njerëzve të këtij vendi, tashmë, do të thënë opozita është një me qytetarët e këtij vendi, t'u japi zgjidhje, t'u ofroj zgjidhje, platforma, t'u ofroj ide, t'u ofroj alternativa, për këtë jemi mandatuar. Për sa kohë kemi mundur, i kemi bërë brenda institucioneve, derisa kjo ka qenë pamundur, pasi shërbenim vetëm si fasadë të demokracisë në këtë vend. Dhe pikërisht djegja e mandateve këtë qëllim kryesor kishte. Nxori lakuriq përpara botës gjendjen e rënd të institucioneve demokratike të këtij vendi, autopsia e cilëve u bë me raportin e Odirit, i cili praktikisht tha që në këtë vend ka mbaruar çdo lloj pushteti, nuk ka as institucion të pavarur që duhet të bëjë zgjedhjet, nuk ka as prokurori e cila duhet të ndjekë krimet zgjedhore, nuk ka as gjykata e cila duhet të merren me punën e tyre dhe jo të merren me dekretet e presidentit etj etj. Pra bëri autopsinë siç e thash. Dhe detyra jon është të japim alternativa, të japim zgjidhje. Për qafojnë ose jo këto zgjidhje nga majoranca. Sigurisht ne nuk jemi naiv të besojmë që ata janë të gatshëm për të bërë sakrifica për të bërë zgjedhjet në këtë vend. Nuk jemi as naiv sepse ata kanë dhënë prova deri më sot që ata janë problemi. Ata janë problemi. Ata janë problemi sipas jush që duhet zgjidhur dhe një problem dhe zgjidhur, si do ta zgjidhni? Dhe pikërisht janë problemi që duhen zgjidhur. Dhe zgjidhja është largimi i tyre, hapja rrugë e zgjedhjeve të parakoshme nëpërmjet një qeverie e cila do të mund të garantoj kushtet për këto zgjedhje. Kjo është zgjidhja që ne kemi thënë. Dhe imponimi jon që mund të bëhet është me forcën e argumentit dhe të alternativës përpara shqiptarëve dhe përpara partnerëve tanë ndërkombëtar dhe mobilizimi i madh i çdo faktori në këtë vend për të përmbysur këtë regjim që dal nga dal, por me hapa të sigurt po shndrohet në një regjim diktatorial. Çfarë kanë shumë diktaturat, çu kanë filluar gjithë, demokraci kanë filluar. Hiq opozitën, hiq median e lirë, hiq ndërkombëtarët nëse pas nesër, izoloje vendin, ndryshë kushtetutën, kështu kanë bërë gjitha. Historia ka demonstruar pastaj si përmbysen diktaturat. Besoj që neve jemi akoma në kohë me anë të një ndërgjegjësimi të madh qytetar, të ndërgjegjësimi më të madh të shqiptarëve, të gjithë shqiptarëve, të majtë të djathtë, të një ndërgjegjësimi të faktorëve ndërkombëtar dhe të institucioneve ndërkombëtare në të cilat aderojnë. Besoj mende që ka shpresë, ka kohë, ka mundësi që kjo të parandalohet. Këto janë zgjidhjet. Ka një ndërmjetësim ndërkombëtar për t'i ulur me një draft, me një projekt marrëveshjeje për daljen nga kriza? Nuk di ta them në nivelet më të larta nëse ka akoma një ndërmjetësim të tillë, di që ka patur interes të faktorit ndërkombëtar për t'i ulur palët në tryezë me një platformë zgjidhje, që në dijenin time është refuzuar nga kryeministri, siç e ka thënë edhe në mënyrë më të detajuar kryetari i partisë Zoti Basha, i cili ka qenë edhe më në brendësi të komunikimit me faktorin ndërkombëtar për sa i përket momentit zgjidhjes, ka thënë që Rama ka refuzuar ofertën gjermane dhe me sa di un deri në këtë moment ajo ka qenë oferta e fundit serioze për një ndërmjetësim mbi një ofertë gjermane. Un besoj që as më shumë as më pak ato çka më pas u kthyen në kushtet e famshme, në nënt kushtet e famshme dhe krye kushti. Pra,
marrja djeni dhe ndërgjegjësimi për krizën e rëndë politike që po kalon në vendin dhe ulja e nënt kushte janë roadmap-i, janë agjenda e punës së qeverisë. Por Rama deri dje thoshte që nuk ka krizë politike në këtë vend. Rama dhe cilido Ram tjetër i vogël që dilte nëpër media deri dje sa pa nxjerr Bundestagu atë dokument thoshte nuk ka krizë politike në këtë vend. Krizën politike është vetëm mendja e opozitës. Ju kujtoni që e thoshnin. Dhe e thot Bundestagu gjerman, nuk e thot tashmë vetëm opozita. Sigurisht ai mund të thotë ato që janë nën dekorata për të. Po s'është ashtu, janë kushte, kushte që duhet të plotësohen, dy prej cilëve përpara se të nisë tryeza e parë dhe të tjerët, midis tryezës së parë dhe tryezës së dytë. S'ka ndonjë gjë. Kur thot duhet të bëhet kjo, çdo shqiptar ose cilido që ka bër gramatik në fillore, fjalë kushtore. E kupton që është kusht. Tani, është si puna e atij të dënuarit që e dënuar me kusht. Ti je dënuar me kusht, duhet të fillosh të paraqitesh të shërbimi i provës, të mbash lidhje me shërbimin e provës dhe ti thua jam i pafajshëm. Si kjo është? Ne kemi të bëjmë me një qeveri, nuk e them unë, por e shohin ditë pas dite gjithë shqiptarët me një qeveri që nuk mban përgjegjësi për asgjë. Ka 6 vjet që pretendon se qeverisë, që është në pushtet, mbi 6 vjet që është në pushtet, dhe akoma deri më sot unë duhet t'i dëgjoj me veshtemin që të mbajnë përgjegjësi mbi një gjë që ndodh në këtë vend. Deri dje fajin e kishte Saliu për të gjitha, sot fajin e ka opozita për të gjitha, për mungesën e integrimit fajin e ka Europa. Der vitin e kaluar e kishin forcat ekstremiste në Europë, tani e kanë gjithë ekstremist progresist liberal në Europë, e kanë ata fajt. Në qoftë se nuk integrohemi ne janë ata që humbasin, neve nuk humbasim. Shqipëria është më mirë se Maqedonia, pavarësisht se Maqedonisë nuk i vën kushte, Shqipërisë i vën nëntë kushte etj etj. Diskutohet ndarja jon pra integrimi, hapje negociatave për Maqedoninë, për Shqipërinë në rishqyrtimin vitin tjetër, ne jemi më të mirët se të gjithë. Qeveria nuk ka faj për asgjë në këtë vend, për gjithçka e ka fajin opozita, tashmë e ka fajin dhe Europa. Pjesë e agjendës suaj politike janë protestat, do rikthehen sërish? Patjetër që do rikthehen. Kur? Protestat? Protestat shumë shpejt. Partia Demokratike gjatë periudhës gushtit, ashtu siç e keni siç jeni ndjeni se edhe eksponentë tjerë kanë qenë këtu te ju, ka qenë një proces riorganizimi, një proces përfundimi të riorganizimit të saj të brendshëm që ka filluar që vitin e kaluar, i cili tashmë ka përfunduar në fillim të muajit shtator. I është lënë kjo periudhë deri në procesin e çeles negociatave qeverisë, jo vetëm si moment dhe shans për të reflektuar, por edhe si një mundësi që imazhi i Shqipërisë, i cili do të ishte në shqyrtim nga gjithë institucionet europiane për sa i përket procesit të çeles negociatave, të mos nxihej në mënyrë figurative ose të mos merrte një vëmendje vetëm procesi i protestave dhe jo problemet e rënda të demokracisë në vend. Pra të merrin rëndësinë e dur ato probleme të cilat morën në fakt rëndësinë dhe u evidentuan edhe në kushtet e Bundestagut gjerman dhe që janë objekt diskutimi dhe do të jenë besoj deri në datën 18. Më pas sigurisht në mungesë të reflektimit të kësaj qeverie për adresimin së paku të reformës zgjedhore dhe më pas për gjetjen e një zgjidhje politike, sepse vendi s'mund të eci në këtë agoni deri në zgjedhjet e radhës janë vitin 2021, aq më tepër nëse ngelim në provimin e datës 18. Sigurisht që protestat do të rikthehen. Sigurisht janë një mjet demokratik dhe janë mjeti i vetëm tashmë që opozita e bashkuar ka për të hapur rrugë një zgjidhje politike e cila do të mund t'ja hap vendit derën e negociatave dhe jo vetëm. Qartë. Zoti Kaso, të falenderoj për ndërrisin. Faleminderit juve për ftesën.